Tashmë janë bërë 3 vite që kur Kosova u dhëhiqet nga lëvizja vendvendosje me kryeministër Albin Kurti, pavarësisht masave që kanë ndërmarrë në Ministrinë e Jashtme dhe diplomacinë, për 3 vjet nuk është arritur asnjë njohje antarësimit në organizata ndërkombëtare. Kosova nuk është as antare Bashkimit Evropian, Këshillit të Evropës, Organizatës Botërore të Tregtisë, Organizatës Ndërkombëtare të Policisë Kriminale e të tjera. Kurse nga vendet e Ballkanit Perëndimor, Kosova nuk e njeh ende Serbia dhe Bosnjë dhe Hercegovina. Ndërsa nga vendet e Bashkimit Evropian janë pesëshja e shumë përfolur: Greqia, Rumania, Spanja, Slovakia dhe Kipro. E krit kjo sipas doktorit të marrëdhënieve ndërkombëtare, Gurakuç Kuçi, po ndodh për shkak të sanksioneve që BE i vendosi Kosovës.